37 vjeçaria Brunilda Kovaci sa dushi nga Berati u gjetë pa jetë më 25 dhjetor në një pyll të Francës, ndërsa dyshimet sipas mediave franceze janë se nëna e tre fëmijëve mund të jetë vrarë. Report Televizion ishte këtu të shtunë në familjen e 37 vjeçares, e cila jeton në Berat. Lajmin e hidhur familjarët e mësuan përmes televizorit dhe në mesin e dhimbjes për humbjen e vajzës së tyre, kanë edhe një apel për shtetin. Familja jeton në kushte të vështira dhe nuk ka mundësi financiare për të sjellë trupin e Brunildës në Shqipëri. Unë jam ajo e vajzës, Brunilda Sadushi. I lutem shumë shtetit, të ma bjeri se ka mundësin, jam në gjendje ekonomike shumë dobër, se ka vajza 5 ditë në morgut, po pat mundësi, brenda mundësive shteti, të bëj dorë në zemër, se jam dhe në një valite, dhe dy fëmijë kam brenda, nuk kam mundësi që ta marrë vajzën, ju lutem shtetit më ndihmoj. Ngjarja ka 5 ditë që ka ndodhur, unë nuk dja gjem, brenda ora 7:30 kam marrë veshë. Ju lutem shumë qeverisë dhe shtetit, Edi Ramës, e gjithë pushtetit, të bëj dorë në zemër për vajzën time. Ma bjeri në shtëpi si gjithë të tjera, se s'ka mund t'i ta marrë. Duam qupën, na i bini këtu se jemi fukarej, të keqe në një. Se po qanë, kemi të natën të rditër. Ju lutemi shumë, jemi fukarej në kullu. Brunilda kishte dhe djalin 3 vjeçar me vete në Francë. Familjarët kërkojnë që t'u kthehet nipi për fatin e të cilin nuk din asgjë. Ndërkohë dy fëmijët e mëdhenj të Brunildës, 17 dhe 7 vjeç, qëndronin me mamanë e saj në Berat. Ju lutem, se një vajzë vetme kisha ka dhe dy fëmijë të tjerë mrapë. Përveç djalit që kam andej, e kanë marrë shteti francez, e dua dhe djalin e vogël, 3 vjeçin. Prej vitesh Brunilda Kovaci ishte divorcuar nga bashorti, ndërsa shkonte dhe vinte shpesh në Francë për të punuar. Mediat franceze thonë se ajo shfrytëzohej për prostitucion, por familjarët e saj në Berat nuk dinë asgjë rreth këtij fakti dhe as motive për pse mund të jetë vrarë. Sipas nënës, vajza kishte rreth një vit që nuk kishte ardhur në Berat dhe i rriste vetëm fëmijët pa përkraje financiare të ish-bashkëshortit. Trupi i Brunilda Kovaci u gjet pjesërisht i djegur dhe i zhveshur në 25 dhjetor, ndërsa identifikimi i saj u bën nëpërmjet një tatuazhi në krah me emrin e një mashkulli shqiptar. Sipas mediave franceze, një person është arrestuar dhe ndodhet në paraburgim, ndërsa nuk dihet nëse është një nga klientët e 37 vjeçares apo tutori i saj. Gjithçka pritet të dalë në dritë nga hetimet e mëtejshme.